إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فلندريمي تكون الله أتا فلندريم ذا بريتي فاليا ذنديب كركويم كركويم مبروتين الله بريت كتيا بدويت بيتس ذا ذا بيبرا بتونا كأوذزان الله سكاكوش اللي ثيت ذا كألات هم برنغاروغا أفرتيت s'ka kushe vëdhëzën. Dëshmojmë se s'ka hy një tjetër përveç Allahut subhanu wa ta'ala, i cili është një, dhe dëshmojmë se Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam është rob dhe i dërguar i ti. Thënja më e vërtet është thënja Allahut, kurse vëdhëzimi më i mirë është vëdhëzimi Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam, dërsa veprat më të këqija janë ato të shpikurat. Çdo shpikje është bidat dhe çdo bidat është lajthitje, ndërsa çdo lajthitje është rrugë e humbur, është rrugë e humbur që në zjarr. Vëllezër të nderuar, sa i përket temës së hutbës së fundit, na biseduam dhe filluam të bisedojmë rreth një teme e cila ka të bënë për momentin në të cilin gjendemi ne, pasi që veç jemi edhe gjendemi në muajin Rajab, i cili është një nga muajt e shenjtë të cilët Allah subhanu wa ta'ala i ka dalluar nga muajt e tjerë dhe i ka shenjtëru, i ka bënë të shenjtë Allah subhanu wa ta'ala, atëherë duhet që edhe neve ata muaj të vlerësojmë edhe t'ja u japmi atë shenjë të ri që kanë, edhe t'ja vdi me vlerën e atynve muajve të cilët Allahu subhanahu wa taala i ka dallu nga muajt e tjerë. Filluam dhe biseduam javën e kaluar se Allahu subhanahu wa taala është ai i cili zgjedh edhe vendos edhe cakton. Çka don ai zgjedh edhe çka don ai vendos edhe çka don ai krijon. Edhe nga dëshira e Allahu subhanahu wa taala është që e ka rregullu sistemin e jetës edhe vitit që tjetë 12 muaj. Edhe kjo është argument i cili gjendet në Kur'an, ku Allah subhanu wa ta'ala thotë se i ka krijuar, do më thonë, në vit tjenë 12 muaj. Edhe i ka zgedhë, 4 prej tyre ka thonë se janë të shenjë. Edhe këtë e cekëm se Muhammed a.s. e ka tregu se cilët janë ata muaj të shenjë, e pamë se muaj Rajab është kjo ku jemi tani, muaj Dhul Qa'ada dhe Dhul Hijja edhe Muharram të cilët do të vinë ma vonë. Pra këta janë ato muaj të cilët i ka cekë Allah në Kur'an, se janë 4 e Muhammedi a.s. e ka të regu se cilë janë ata 4 muaj. Se i përket veprave, se qka duhet me bonë, këtë muaj pashtu i cekum së shpejti, edhe ajo që ka thamë është ma kryesore edhe ma më rëndësi që njeri ju mështë i bënë vetit pa drejtësi. Dhe më thonë njeri mështë i bënë një vetë vetit vetë zullum, mështë i bënë vetit pa drejtësi, po ashtu thamë nga vepra që ka duhet me bonë njeri mishtu veprat mira, pun të mira, se vape me mëri, me bonë ma shumë në këta muaj të shenjë të cilët Allah subhanu wa ta'ala i ka dalu. Dhe thamë se a ka dhe një vlerë të posaq për ki muaj me nda nga krit muaj të tjerë. Kur flasmi si muaj, Rajab, me nda nga muaj të tjerë, nuk ka kur qëfar vlerë që ka ardhë në hadithe apo në ajet, por ka vlerë që është një prej 4 muajve. Dhe më thonë shkon bashkë dhe me ata të rat tjerë. E jo vetëm veç me ndalu Rajabin me disa ibadete në veti ose me disa qështje në veti. Për sot thamë se dhe të vazhdojmë i shalët me temën, cilat janë ato arisi, edhe ato bidate, edhe ato gjana të reja të cilat kanë të bojnë me muajnë Rajab. Pra tema për të cilin jemi përcaktu sot është arisit apo bidatet e triluara rreth muajit Rajab. Dhe thamë se
الله سبحانه وتعالى اكاد ساكتو تنفيت متين دم ذتموين هذا اكاد ساكتو تسلتين اكاد درقو بيغامبرنا اكاد رقو تسلتين اتا مويت اشين هذا نغا حديثت تي كمي لدزو تبيغامبر تا اسلام ادهيم سشكا كا وفرو وده سشكا دون اذا نام وفرو عنداي نوك ليوهت اسني هر مشتو ديشكا اذا ما plotsu diçka në fe. Faktikisht ajo është domethën trillim, është shtojc e cila nuk lejohet nga njerëzit, se Allah subhanahu wa taala është ai i cili e ka plotsu fe. Çdo sen çka vjen e re në fe, atëherë i thohet asaj risi apo i thohet bidat. E tash na do të ndalemi sot edhe të shohim se cilat janë ato risi, edhe cilat janë ato bidate, të cilat i kanë shtu për këtë muajin e Rexhebit. Mirë, po para se të kalojmë mi cek se cilat janë ato bidate, është më rëndësi që ta bëjmë një hyrje rreth fjalës bidat edhe çka është bidati, edhe ta shohim se sa është rreziku i madh nëse një njeri e çpik një bidat apo e vepron një bidat të cilën e ka çpik tjetër kush. Është rrezik i madh. Domethënë do ta shohim se çka është një bidati edhe risia në fe, edhe ta shohim se çka është në aspektin gjumësor, çka domethënë risi, edhe pastaj do ta shohim çfarë rreziku ka. Çfarë rreziku është nëse dikush e çpik diçka tre në fe. Edhe ose çfarë rreziku është nëse dikush e ndjek një bidat. Se nuk është domosdo me cik, me çpik dikush. Po dikush e ka çpik para neve ndoshta, na vetë veprojmë. Edhe ajo është rrezik. Pra asnjëna nuk lejohet, as nuk lejohet me çpik bidat, joja treja me shtin fe, po as nuk lejohet me praktiku dikush që ka çpik pak më më herë. Fjala bidat, domethënë, në kuptimin gjuhësor, domethënë erisi, diçka që është e re. Diçka që nuk ka pas më herë. Edhe e kanë zbulu dikush edhe e ka çpik dikush edhe sot është. Pa marrë parasysh, domethënë mund të më qenë fjalë, mund të më qenë ndaj veprë, mund të më qenë ndaj zbulim, ndaj humbtim e kështu me radhë. Tash, sa i përket, domethënë fjalës erisi, domethënë me çit diçka, çka nuk ka të njëjtë. Domethënë diçka të re. Bidati ndahet në dy pjesë. Edhe kjo është shumë e rëndësishme e kuptuar na si musliman, se shpesh e ndëgjojmë çiket mohabet edhe çiket parol që shkepet tek njerëzit që thotë dikush krejt e kanë bërë fejën bidat, ose krejt e kanë bërë diçka pendalojnë, ose krejt pipërzin çështet e cila është, do më thonë, e pa kuptushme të shumë njerës. Fjalla bidat, do më thonë, fjalla arisi, diçka të rej. E që kjo ndahat në dy pjesë, që ka i thohat në aspektin gjuhësor, me pru diçka të rej, në këtë jetën tonë kemi njëtën e përdiqme që ka i kemi. Me qpik diçka të rej, është, do më thonë, lejume, nuk është kurçfarë problemi. Edhe ajo që ka është endalume në anën tjetër, që ka nuk lejohet, është me çpik diçka të re në fe. Që kjo është ndalume. Në fe me çit diçka të re, ama me zbulu njerëzit diçka gjana të reja, nuk është ndalume në fe. Se ka njëherë, kur fillon dikush, edhe me praktiku një sunet të pejgamerit a.s. Një fjalë të pejgamerit me qunë vend, vjen dikush edhe i thotë, po pse përdor hendin sot? Ose dhe pse ti pi gra kirit, se s'ka pas pejgamerit deve, s'ka pas kërë ka thos deve, e kështu më radhë. Kjo është keq kuptim i sendeve. Se njeri që vozit kërë nuk është i bu i badet Allahut në atë moment. Mirë po nëse një njeri jashtën namazit, akshamit, i vend që mi falë 3 reqat farz, dhe të ka mi falë 4 reqat farz. Kjo e ka bo shtes një badet, në fej e ka bo shtes, që kjo është e ndalume, që kjo është e rejt diqka. Pra ndaj nuk duhet mi përzi që të gjana, duhet mi pas të kuptu me që këtë dy mesele, që gjanat e reja cilat vinë njëtën e njerëjut, zbulimit e reja, krejt janë të lejume, përderisa nuk vjen një tekst nga Kurani dhe ndalon ose nëse vjen ndaj hadith dhe ndalon. Se është një rregull e usulul fikut, një rregull që është mirë me mojt men krejt. Al aslu fil ashya'i al ibaha. Ajo esenca në gjanat e krejt gjanave, sendeve është lejim në fillim. Përderisa nuk vjen një ajet ose një hadith që ndalon. Ndërsa al aslu fil ibadat, ndërsa esenca në ibadet edhe në lutje, nëse të ndalume krejt. Përderisa nuk vjen një ajet edhe një hadith i cili e lejon çat lloj ibadeti ose çat lloj mënyre të nënshtrimit Allahut subhanahu wa taala. Besoj se tash e keni qartë. Fjala bidat me çit diçka të re edhe me çpik diçka të re nuk ka ndaluar në jetën e përditshme. Me zbuluar një kerr, me zbuluar një diçka në mënyrë, diçka të re çka ka përdoro, çka ka dobi shoqëria, çka ka dobi njerëzimi, kjo që ka lejuar. Mirë, po me ardh diçka më thon dikush çkush e bën çka të vepër. Edhe kush e bën çka të vepër ka shumë sevape. Edhe ju ka afru Allahut me ta, dhe i ka bo i badet Allahut, nuk mundet me qpik diska, se nuk mundet njeri ju me ardhe me qpik mënyrat i badetit, edhe me ardhe me thonë se që kështu duhet, edhe me dalë maj meqim se Allahut dhe se pejgamberi. Se sikur me paskon e leju me njerëzit me qpik
llojet e ibadeteve, edhe mënyrat e ibadeteve, të lutjeve, atëra s'kish pas fund domethën feja. Ishbo, tamavi ishbo. Mirpo Allah subhanahu wa taala ka çu pejgamber, ka çu Kur'anin, ka çu pejgamberin. Më ne ka thosur se çka është ibadet edhe çka nuk është ibadet. Çka është vepër e mirë dhe çka është vepër e keqe. Andaj ato çka ndalohen, edhe ato çka nuk lejohen në çpiket në fe, në ibadet, çato janë të ndaluara, ndërsa këto gjëra të tjera nuk janë domethën të ndaluara. Edhe është shumë e rëndësishme kuptuar që këtë dallim, të cilin disa herë me keqardhje e them disa herë dhe disa hoxhallar ndoshta e përdorin këtë mënyrën e sulmit sunetit pejgamberit alayhis salam, edhe thonë që njerëzit pe bojnë bidat çdo send. Edhe tani mundohen me ardhmë një shpjegim të ri. Edhe thonë se ka bidat të mirë dhe ka bidat të keq. E nuk mundet me pas haram të mirë dhe haram të keq. Harami është haram. Ndërsa ndeshti thuj është i mirë deri në sabah është haram, jet haram. Po edhe bidati është e njëjta gjë. Nëse është një bidat i cili është e rrisin në fe, në ibadet, ai është i keq. Se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thotë çdo bidat është humbje. Edhe është dalalet, edhe është rrugë e cila çon në humbje. Çdo rrugë që çon në humbje është domethënë e cila çon edhe në xhehenem. Prandaj duhet me pas kujdes. Edhe nuk duhet muhabit kanëherë kur enimi edhe dikush që del edhe në minber hyb, edhe thotë se ka bidate të mira edhe ka bidate të këqija. Bidatet janë krejt rrisit në fe, janë krejt ndaluar. Edhe nuk lejohet me çpik diçka të re në fe se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë kush çpik diçka në fe, në fen tonë, domethënë çka nuk i takon asaj, ajo është e refuzuar. Men ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Fat pejgamberi sa. Kush çpik bien diçka në fe, çka nuk i takon kësaj feje, atëherë ajo është e refuzuar. Prandaj duhet më pas besimtar të kujdes, duhet më pas kujdes kur flitet diçka për dinën e Allahut, për fjalën e pejgamberit, për fjalën e Allahut, duhet më pas kujdes të më pas bazën. Kur thuaj më se ç'kjo është ibadet, kur thuaj më se ç'kjo është lutje, duhet më pas bazë, se përderisa nuk i bazë ajo është e refuzuar. Llojet e bidateve domethën mund të jenë të ndryshme, mund të jenë edhe në fjalë, mund të jenë edhe në bindje në besim, po mund të jenë edhe në adhurime, edhe në mënyrë të adhurimeve e kështu me radhë. Çpikja për shembull, çka mund të si për shembull më cek, çpikja ndonjë namazi. Që do ta cek më sot. Dikush ndalet mendohet atë ko kam mirë shtin Recep me çpikni namaz, që më ishte njerëzit më fal. Pejgamberi sa më kalon derën çelt falmës. S'ka nevojë unë me çpik namaz të reja. Pejgamberi sa më ka tregu mënyrat çka janë vullnetare të falmës, falës së dush për çdo natë rregullisht, nuk është problem. Ka dy recitat, ka katër, s'është problem. Mirë, po me ardh dikush edhe më thon unë pe çpikin e namaz special, që kush e fal, ka kështu kështu se vape nuk kam bazë atë, nuk lejohet se unë nuk jam kompetent ai i cili zbuloj mënyrat namazeve të reja. Domethën çpikja në namaz siç është në namaz që do ta cekmi më vonë rreth këtij muaji të Recep. Allah subhanahu wa taala këto gjëra domethën i ka ndaluar, domethën nuk lejohet që na me çpik diçka në fe të re, çka nuk ka. Mënyra e së lloj tjetër i ibadatit mundet me kanë çat ibadet që kemi më jashtë edhe një pjesë tjetër. Për shembull, ne kemi çështë mora një shembull 3 recate është farzi i akşamit, dikush më ardhë më jashtë edhe një recat më bë 4. Kjo është domethën shtojs. Kjo shtojse është bidat edhe refuzohet, nuk pranohet në fe. Ose dikush mundet me ndryshu mënyrën e adhurimit. Për shembull dhikri. Neve na ka mësu pejgamberi sa ç'është bëhet dhikri. Ka thonë me bë dhikrin me dorë, me gishta e bën dhikrin, subhanallahu alhamdulillah. Nuk ka nevojë me marr me shpërthy vetveten e vet. Ose më mshu trupit ose më ngajë mos sjellë më trenu ose më thon hu e kështu me radhë. Kto nuk janë mënyra të dhikrit. Kjo e ka ndryshuar krejt formën e dhikrit. Se janë disa fraksione që thonë na përbojmë dhikr Allahut. Edhe bojnë sjellje dhe gjeste të cilat nuk kanë të bojnë me fe kërkon. Atëri thotë që ky dhikr është bidat. Në çiksi mënyrë më bëu dhikri është rrisi në fe. Edhe nuk lejohet në kësaj mënyrë më bëu dhikri pejgamberit alayhis salam. Allah subhanahu wa taala. Sesa kam su pejgamberin këtë mënyrë më bëu dhikr. Po na kam su me thonë subhanallahu alhamdulillah Allahu akbar kështu më radh. Edhe nuk ka nevojë më mbledh 50 vjet ose 30 vjet bashkë me një dhomë, edhe krejt për me një zonë me thonë Allah Allah kështu më radh. Nuk ka kërkon se secili për vete do të përmend Allah. Nuk ka nevojë me xhamat me bëu dhikrin. Dhikri bëhet secili vetë vetë po. Namazi bëhet me xhamat. E këto janë domethënë mënyrat e rrisit që vijnë në fe ose dikush e bën një bidat krejtësisht të ri ose e devijojnë çat ibadet çka është, ja shtojnë diçka ose e ndrojnë krejt çat ibadet. Dhikri është ibadet. Mirë, po çush na ka mësuar pejgamberi, jo çush po na mësojnë dervish lehtë. Dhikri me përmend Allahun çot më kon çdo ditë njëri, gjuha e tij më qenë lagur me dhikr. Mirë, po jo çush e ka interpretuar dikush për njerëzve.
هوشش که ترگوپی کامیر صلی الله علیه السلام. اصلا منیر تیتر اصلا لاین تیتر ای بیداده و چکاموند مکان دیکوش اتصاقتن دنی وندیت پساتم، اصلا اتصاقتن دنی کوت پساتم. اثاث کوش کن تفیلان ونی سیانت رفهر یه تریه رفه چتی کورید که چکاش سوابه، اصلا چکاش شریمه. تو این دمادان جانات اتصالات پاشتو نوکلیون. نیست نکا بازا نایتت کرانیت، ادن حدیثت پیغمبرت نوکلیون. A që ku musil, ku më dohet musil, shtatëherë, dim në ku dohet musil, është vishë një vend, ajo është qavja. E nuk dohet dikush me mendu me thonë, cukur këtu përboj edhe një guri tjetër, dikon tjetër, ose nej vër tjetër, ose nej turbe tjetër, e kështë më ratë. Kretë këtu e në qpike. Jeshtë qavës, më nësë ka ku musil, shtatëherë, rrëtë një vendit tjetër, shtatëherë vjen bidat, vjen irisi. Për deri sa nuk ka, do më thonë, argument. Këto janë ato mënyra, do më thonë, ose lojet e bidateve që shmonën mështu në fe. Atëherë, nësi besimtar, nësi musliman duhet me ditë se ko ka endalume me shtu diçka në fej, se Allah subhanu wa ta'ala thot, unë javë kumë plëcu juve fejën e juve. Edhe jam i knaqër që feja juve tjetë islami. Edhe atërë nuk mundet me ardhë dikush, Hasani e Hyseni, Alia e kje kushke, edhe me thonë, edhe që kjo është mirë në fejën me bo. Se faktikisht i pudel në kondrështim e fjallin Allah. Allah po thot, unë javë kumë plëcu fejën, dikush po thot, jo, hala më nga ndohet edhe që kjetë me shtu. Ose i tjetër vjen thot edhe që kjetë do të me shtu. Prandaj këto është rrezik i madh. Faktikisht për del karshi te ligjit Allahut, për del karshi vendimit Allahut. Allahu e ka vendosur se ç'kështu të më kanë ç'kjo fe. Çështë ka cekën Kur'an dhe çështën hadithet e pejgamberit, çështë ka mësu me zbatu këtë fe. Çdo kush që vjen shton diçka të re, ajo është refuzuar, edhe është kundërshtim faktikisht për del, domethënë vendimit Allahut subhanehu ve teala. Rreziku është shumë i madh. Rreziku është i madh nëse një njeri vepron bidate ose çpik bidate. Risi diçka në fe, çka nuk ka, edhe shton dikush është rrezik i madh. Edhe rrezik jo i vogël, po është shumë i madh, sepse ai nuk kosht veç ai. Vet që ka më marrë çat gjuna, po ka më marrë edhe gjunaën e kret aty në vetë cilët e kanë vepruar mbas tyre. Domethënë që kjo është rrezik se nuk ka më marrë veç një gjuna, po ka më marrë gjunaën e kret aty me njerëzve të cilët kanë më vepruar çat bidat edhe kanë më çpik edhe kanë praktikuar çat çpikën e këtyre. Prandaj është shumë rrezik, edhe rrezik i madh është që dikush më marr me këto gjëra të cilat dhe më dhanë nuk ka bazën në fej. Oshtë bidati, shka thamë si rrezik, më kryesor është, se gjdo bidati është humbje, është dalalet. E gjdo humbje qënë në zjarë. Po ashtë o risia, ose gjanët e reja që ka shtohen në shoqëria to, që ka bojnë përqarje. Se dikush mundohet me praktiku qësh është një islam. E vjen dikush me diçka qpikje të reja, thët që kështu do. Ose e kanë mësu, disa vite e kanë praktiku, diçka në mënyrë të gabume, kur vjen dikush me përmisu, jo, thët, ju pe bënë ndryshe. Kështu që çka po bëjnë bidatët, risit, çka nuk kanë bazën në fe, çka po bëjnë përçarjen e me muslimanëve. Allahu përçarjen e ka ndaluar. Në Kur'an është ndaluar me ajet kuranor, thotë Allahu dhe të gjithë kapuni për litarin e Allahut. Më thonë është urdhër i Allahut që gjithë bashkë mukon për fjalën e Allahut dhe fjalën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Është ndaluar me përçarje. Prandaj risit, bidatët janë arsye që njerëzit vinë deri te përçarja. Se në rast se kret njerëzit e praktikojnë sunetin e pejgamberit a.s. fjallën e ti, veprën e ti dhe pëlqimin e ti, atërën nuk ka me pas përqarje në dërmjet mesimtarve, në dërmjet njerëzve. Pra, burimi kryesor i mos pajtimeve në dërmjet muslimane është, dhe më thanë, qpikja e gjanëve të reja ose praktikimi i bidateve të reja. Bidati po ashtu qka eliminon njetën e muslimanve, e eliminon një sunet, nëse është një sunet, i nevojshë mu praktiku me një shoqëri, njerëzit të cilët e kanë shpik një bidat, ata e kanë vdek një sunet, edhe kjo është rrezik. Prandaj duhet mu mundu njerëzit gjithë një me vdek një bidat e merin gjallë një sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe diçka rrezik i madh është se bidati është ajo milimetra e parë e devijimit. Në rast se je në rrugë drejt, edhe në gjatë të hes drejt që shdohet, të e praktiku që shdohet, hapi i par i devijimit me shku shtremt është në rrasë e njës njëri me praktiku bidate. Edhe këda këda të shku, të ishtu, deri sa qaj rrugë bomba kje qënë kretë në humbje, edhe në dalalet, edhe deri sa mund me përfundua dhe në zjarë gjenimet Allahu në ruajt për ti. Pra, bidate qka qenken, hapi i par i devijimit. Pra na njëri do të me pas kujdes, edhe më rujt që mësë me praktiku edhe mësë me bo, bidate se janë qka, janë rrezik për besimtarin. Po ashtu e pengon thirrjen, e pengon davetin. Thirrjen në islam e pengon bidati, risi që ka vinë, e pengojnë, do më thonë, thirrjen edhe shpërndarin në islamit, ashtu që është dohet mu shpërnda, ajo që ka është ma e rrezikshme se e largon njerëjun nga
gjeneti. E largonin njerion nga vendit të cilin Allahu subhanahu wa taala ka përgatitur për besimtarët. Nëse një njeri praktikon edhe bën vepra të cilat nuk janë pëlqyer me Allahun, me fjalën e Allahut dhe me fjalën e pejgamberit, atëherë faktikisht çdo vepra kanë më largu nga xheneti të cilin Allahu subhanahu wa taala e ka përgatitur për besimtarët. Pra vëllezër të nderuar, ka njerëz të cilët mundohen gjithnjë me çpik diçka të re në fe për arsye të ndryshme. Mundet me qenë arsyeja e parë që është xhehli, ignoranca, mundet me qenë arsyeja e shpërndarjes bidateve për me rujt dikush pozitën e vet. Në rast se një njeri ka punu si imam edhe ka praktiku shumë bidate, edhe në rast se vjen dikush tash mi hek ato bidate, ai hala ka me luftu se në rast se ai i refuzon ato gjana, faktikisht ai duhet mi avkthy ato para që avkam kam ledh njerëzve me vite, duhet mi avkthy të mas, ose me dojnë probleme njerëzit, e kështu të thot që ata që po folin kundra bidatër që ata e kanë keq. Edhe ata thot që në të rëzikshëm, edhe ata jo njerëzit cilë duhet me pas kujdes për tynve, edhe vinë me etiketimet ndryshme, s'pudu mi cik emnet të cilat i ndëgjojmë gati se gjdo dit. Pse i thujnë këto fjalë? I thujnë këto fjalë se me mbrojt vendin e vetë, edhe me mbrojt bidatin e vetë. Është gjanë normale, logikshme, në njëri nëse dënë me mbrojt vetë vetën e vetë, atër i sulmon tjerë. I sulmon ata që e kanë mirë, që me mbrojt vetën si e ka gavim që nëse nuk ka argumente dhe nuk ka bazë. Se një njëri, një talebi që ka kry fakultet në tokat arabe, edhe një gjuhën arabe, edhe e din kush është imam Nevevijo, edhe e din kush është imam Bukhariu, edhe e din kush është imam Muslimi, është e pamundshme qaj talebi me ardhë me praktiku një bidat. Është e pamundshme, edhe është shumë gabim, e nëse aja edhe nëse e din gjuhën edhe ka studiu dhe i praktikon atë gjana, atëra është aj njëri cili e këshyri interesin e vetë personale dhe se ka galje për ahiret, as nuk e ka galje për gjemat, as nuk e ka galje për përgjithsinë ditën e gjykimit. Pra që kjo është ajo që ne nuk duhet më habit ka njerë me thonë, valla, dikush pelejon, dikush s'pelejon. Se ne nuk jemi njerëz, dhe ne jemi njerëz, nuk jemi ne që ka lejojmë dhe ndalojmë në fej. Po është fjallë Allah, të fjallë pejgamberit, ajo që ka lejojmë dhe ndalojmë. Atëherë, hajde të gjejmë mënyrën dhe të gjejmë burimin, qëkojmë dhejit dhe që ajo fjallë ku është në Kur'an dhe ku është në hadith. Nëse nuk din vetë, gjejt dikon 1, 2, 3, 5, 10, 5 mëjt veti, edhe dhejrës e të gjejmë shpërgjigje në sakt, atëherë e din kush e ka mirë dhe kush e ka kesh, kur të gjejmë edhe ti kur të mrinsh me lexu. Se vjen dikush edhe thot muzika është halal. Muzika thot është halal, edhe është hoxh. Edhe thot vetë muslimanët e kanë çpik muzikën. A vetë çka ja çet një kusht të vogël, ja çet thot vetë çet muzikë çet. Si çet çet atë po bëj kade për muslimanët. Pse e thot ai hoxh ato? Ai e thot se duhet më mbrojt se ndoshta edhe në familje të vetë në nal muzikën. E mos flasni më larg. Ndoshta edhe në familje të vetë s'mundet më nal muzikën, se dashmet i bojnë me muzikë. Në shpirt tina ngohet muzika, familja tina ngohet krejt muzik, edhe atërë qka du të me thonë e që kështot. Se nëse nuk thot kështot, atërë po vjen konflikt në familjen e vetë. Më s'flasme me gjemat për ato. E qka thot? Që thot është muzika halal. Për vishë du të më konë e qetë. E mirë, shtim varët për ka është e qka është e qetë. Për to nëse është diçka e qetë, për dikon është taj muzika rëpë qka është, është për dikon e qajo e qetë. E më atërë faktikisht ti nuk mundesh me ose që shetë lojet njerëzve ka, që shetë dëshira ka. Pra ndaj, diçka kur është e ndaluar në islam është e ndaluar për krejt. Kur është diçka e lejuar është e lejuar për krejt. Kur është bidat është për krejt. Kur është sunet është për krejt e kështu me radhë. Prandaj duhet me pas kujdes se prej kujt po e marrim këtë dinë. Prej kujt po nimi këto hadithe dhe këto ajete? Prej kujt po ndëgjojmë komentimet e ajeteve të haditheve? Se dikush mundet edhe pivetit me dhënë komentim i cili nuk ka bazë. Në rast se vjen një meselë që ka 2-3 mendime, atëherë do të mundani. Dhe të mënal edhe me hullumtu mirë, me njetë të pastër. Jo me njetë me atë regu dikona që e zdin, po me njetë me kuptu realitetin, me njetë me kuptu hakun, e kur ta këtë qëtë njetë edhe e hullumtu në vetë një hoqë, dytin e tretin e të katrin, deri sa ti flenë zemrat e një përgjigje që është me argument, atëhera i s'ka përgjigjësi për Allah subhanu wa ta'ala, e praktikon që ato që i ka flitë zemrat ma shumë të në qëtë përgjigje, edhe din që njëri qëndron mas fjallëve tina, edhe qëndron edhe vepra e tij me fjalën e tij është e përputhshme, atëherë e merr fetvan për çati hoxhë. Domthonë nuk është kusht vishpinjant me marr detyri. Detyria duhet me lyp çati ku ka. Se cili do që është detyria do të me lyp, e mos më thonë valla fjalën hoxha ka thonë se minze po pret dikush mi thonë ndonjë hoxh halal e ki ka vënë. Edhe më atë rzvet më ata. I vetë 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 deri se ta gjen një që i thot halal. Çaj që i thot halal e ki ka vënë edhe më ai zvet më ata. Sa do ja çet fajin atë. Nuk është kjo zgjidhje, nuk është arsye tim për Allah subhanahu wa taala. Se ka thonë është një që i ki halal kamatën këtu në Gjermani, mirë po 99 kanë thonë që se ki. Atëherë e ki përgjegjësinë. Nuk është arsye tim të Zoti më thonë, më ka thonë valla filon hoxha dhe shtikom me fletë rahat. E kështu më rahat.
sa i përket bidatave edhe rësive që thamë, janë në këtë muj, janë disa dhe të cekit që ka janë pak të njohora të këne, e disa që ka nuk janë të njohora heq, heq për cekit ato që mështë në mërin heq asë njerë të veshtë e juaj. Ajo që ka është e njohor që ishte në fillim të këti muji, për tejten, e jo dje po para një ave, e kanë qpik një loj namazi, edhe i thojnë salatur rëgajb, namazi i rëgajbit, edhe i thojnë natë e madhe është. Edhe në qatë natë do të me falë një namaz special vëqë për qatë natë. Edhe kush e falë qatë namaz, do më thonë, aj kanë mjë fshinja t'i kre gjunahët, edhe ditën e gjukimit, edhe 70 vetë mundet mi marrë me veti. Këtë dojna, i zgjedhë një 70 vetë, edhe i thotë hajde me mua dhe i qonë gjenet. Qështu të është aj hadithi i qpikur, që e kam në qitë për mendës dikush, se s'ka kësi hadithi. Kretë djetartë janë një mendimi se s'ka kësi hadithi. E pa atyre qysh për praktikojnë edhe halapo njim në përgjamia për praktikojnë, e praktikojnë edhe qëta hoxalarë që janë që atyre që ta kam përgjësin matë madhe, të një dhe ata cilt e ndjekin qëtë mënyrë edhe qëtë namaz që e praktikojnë edhe e kanë qëtë bindje se qaj namaz kom jo shlu krejt mëkatet e tjera. Se i përket djetarëve, që ka thojnë? Se Allah subhanu wa ta'ala që ka thotë në Koran, fes alu ahle dhikri në këntum nga ta'alimun, nërëse diçka nuk dini, vetë një ata cilt e dini, vetë një djetarë. E pa në tash për që këtë namaz që e falin të ejten e partë mujë të Rejep, që e falin që këtë namaz, qëfar thojnë djetarët për këtë mesele, imam në Nawawi thotë, kjo vepër është bidat, është erisi e shëmtuar, që në vete përmban gjëra të palejuara, për këtë shkak duhet braktiset dhe të qërtohet ai që e bën këta. Kushe ka thonë imam në Nawawi, kretë njërzit e din këtë djetarë që është djetarë imam. Atëherë, pëse s'pe marrë me këtë mendimin e këti ku, po që ato gjamiet që e praktikojnë, që atë hoqë me shku me vetë, pëse s'pe merë që këtë mendim të hoqë, këtë djetarë që ka jetu para sa viteve ma herë. Nuk është hoqë tashtë ka jetëm, përshka ka jetu ma herë që këtë djetarë libre dhe këtë në mirën si bazë, komentimet e këtë në mirën si bazë në fej, se ka dhe më thonë, ka diturin që e ka arrit, hadithet që e ka dit, ajetet që e ka komentu, edhe ka dhonë, dhe më thonë, një kontribut në shoqëri, edhe mirët fjallat e tina, edhe ka pesh në shoqëri, atëherë duhet mundëgju djetarë. Që ka thotë Shekulli Islam ibn Taymije, thotë, ky namaz, për që këtë namazin që e falin, tajten, ditën e parë, dhe më thonë, natën e parë, të mujtë Rejep, thotë, ky namaz është i risi e qmikur dhe nuk është gjo e pëlqyëshme të falet, asë me gjemat, asë pa gjemat, asë vetëmas. Të dyjet janë të ndalume. Edhe këtë djetarë dhe më thonë, e refuzojnë një namaz tjë, dhe ka shumë djetarë tjerë, të cilët e refuzojnë edhe thonë, nuk ka namaz të cilët e ka emni namazi i regaibit. Ate ne e kemi një krejt në të madhe në të regaibit, edhe në të amiragjit, të të ndëgjojnë pak ma vonë, që shti se qka është në të amiragjit. Ne e dimi shumë mirë, qka është në të amiragjit. Edhe e dimi se Muhammed a.s. ka po miragjit. Ka shku dhe më thonë, prej mekin, kuc për i kucit në qijem, edhe është këtë prapë. Kjo, nuk mundet, kërkosh me refuzu këto, qaj që refuzon dhe më thonë, faktikisht me refuzon një ajet kuranor. Kjo nuk refuzohet që kjo udhtim, refuzohet festimi i që këti momenti. Numër një, nuk dihet se kur ka qenë Israja dhe Miraxhi. Nuk dihet kur ka qenë, cilën mujnë, cilën datë, cilën vetë. Kërkosh se ka shenu këto, kjo një e dyta, po dhe nëse, edhe nëse, e dimi se cilën ditë edhe cilën datë ka shku. Atëherë, qka do të me ponë këtë, kur që nuk ka këtu shka me ponë? Se asë nuk ka praktiku diçka pejgamberi, kur u këthy prej Israës dhe Miraxhës, atë qatë natë nuk e ka ponë fest, edhe me festu, edhe me ponë diçka special për qatë natën e Miraxhës. Ska ponë. Edhe sahabë nuk e kanë ponë, edhe generatet e më pashme se kanë ponë. Më thonë, nëmër një nuk dhjetë kur ka qenë, e dyta edhe me ditë, nuk ka dhe më thonë, kur qëfar argumenti që na duhet me festu qatë natë. Mirë, ta qësh për festojnë edhe kur e festojnë, dikush, në që këtë mujë, e kanë marë natën 27 mujë të Rejep. Thonë me si 27 a natë në Ramazan ka vlerë, për që isme edhe 27 në të këtë mujë i Rejep, për bojmë që u ka natë e Miraxhit, edhe mi lajmru njerëzit është natë e madhe. Edhe në shku në gjami, bojnë me vlotë, a bojnë dishka ekstra. Edhe kjo nuk ka bazë. Se një njeri i cili e bënë diçka qka nuk ka bazë, në e ndëgjumë shumë mirë se qka është rezultati i qëti që qpik diçka, ose bënë diçka që e ka qpik që tërkush, që e bënë një risi apo një bidat. Pika e tret, ose risia e tret, të cilin e kanë qpik në këtë muj është teria kurbanit, dikush dhe më thonë e kanë marë si bazë dhe si se vapë në këtë muj me prej kurban, në mujt e tjerë rjathët, ama në këtë muj është diçka special. Edhe kjo nuk ka kur qëfar bazën në islam. Para islamit e kanë pas një loj therjes
e cilja ka pasë emrin Atira. Kjo lloj el Atira ka qenë para Islamit. Kur ka ardhur Islami, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë nuk ka më el Atira. S'ka më çiksi lloj premet kurbanit muajin e Rexhepit. Domanda ka ndalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo nuk ka bazë, dikush e kanë marrë hala si traditë edhe e kanë vazhduar edhe mas Islamit mirë po, na nuk duhet me pas domethënë çat bindje edhe çat praktik. Bidati ose erisia tjetër çka ka të bën me këtë muaj është algjerimi i këtij muaji, domethënë special, domethënë vetëm për këtë muaj. Çkto është një meselë e algjerimit duhet me pas tash vëmendje dhe me kuptim mirë. Kur të flasim për algjerimin e muajit Rexhep, edhe algjerim i Rexhepit, më thon. Për kësi lloj algjerimi nuk ka kërkon bazë. Nuk ka kërkon bazë që ka dha pejgamberi s'lem muajin e Rexhepit me algjerim. Ose erisi tjetër që e kanë çpik këtë na, që thonë mi agjeru 3 mujt, e agjerojnë Rexhepin plot, Shabanin edhe Ramazanin, 3 mujt, edhe i thonë uqajlëk, 3 mujt, i thonë turqisht, i agjerojnë 3 mujt me njerë, edhe shumica njerës ka janë në kohë dhe janë pleq i agjerojnë që këto 3 mujt, mirë për nuk ka bazë, s'ka bazë që e ka agjeru pejgamberi s'lem krejt mujnë Shabanin, Rexhep, asë që e ka agjeru krejt mujnë Shabanin, ajo që e ka agjeru krejt është mujnë Ramazanin, atëherë si erisi që në ka, qka me agjeru krejt këtë mujnë, ose mi da disa ditë me thonë, është e preferume dhe është sunet. Nëse vjet dikush që thotë është sunet me agjeru, që këtë ditë dhe që këtë ditë është 10 ditë me agjeru për mujit Rexhep. Edhe kësi hadithe nuk ka, se nuk është sunet. E mirë, na javën e kalume thamë se duhet njëri me bo veprat mira dhe mu pregadit për Ramazan. Pse? Jo që është mujit Rexhep, po që jonë mujit e shenjtë. Nuk duhet në me dalu mujit e Rexhepit vishë me agjerim, po mujit e shenjtë, 8-4 që i cekëm, jonë dalum me veprat mira. Me ibadete të mira, me shtu ibadete gjullë l'ajbadi i thohet për ibadeteve që kanë mas shumë t'i vlerë. E një për t'yre është edhe agjerimi. Atërë në kur agjerojnë mujnë e Rexhepit. Nuk agjerojnë se është mujnë i Rexhepit edhe vëqë në këtë mujnë me agjeru, po agjerojnë me njetë se është mujnë prej mujnëve të shenjtë. Edhe qatë agjerim që agjerojnë në Rexhep, agjerojnë edhe në Dhul Kadë, agjerojnë edhe në Dhul Hijxhe, po edhe në Muharrem. Atërë qërë njetë pas në une, e bojnë njetën që jem të agjerojnë mujnë të shenjtë. Se shtohet se vapi, se ka se vapi ma tepër. E që kjo ka dalim për ati agjerimit nëse dikush të të une po agjeroj se është në Rexhep edhe vishë se vëp mujit Rexhepit agjeroj, jesë që është mujit shenjt. Thëtë une agjeroj se është mujit i Rexhepit, atyre nuk ka bazë, nuk ka hadithe, nuk ka argumente. Besoj që kjo gjohë në më thonë është e qartë, se ka njëherë dikush i keq kuptojnë që këtë meselin e agjerimit. Se në Rexhep mund është me agjeru, e hajnë e tajtë, mund është me agjeru 3 ditë. Që janë dritë të bardha, mund është mbështu edhe ma shumë se këto me agjeru në e ditë, mirë pa është në pyjtje që ka një jeti, qëlimi. Se pejgamberi sa më thëtë se veprat vlerësojnë si pas qëlimit, me qëfar një jeti dhe qëlimi po agjeron, po agjeroj me njetë se janë mujtë e shenjtë, që kjo në regullë është, agjero s'ka problem. Në rrasë të tjetëri thëtë une po agjeroj se, është një hadith i dopt, ka hadith i dopt të qpikura, kush agjeron në Rexhep, është të kur me agjeru të në vitin e kështu me rad, ato hadith e s'kan bazë. Atëherë nuk duhet me qasin jeti me agjeru, po duhet me agjeru me njetë që është muj i shenjtë edhe ka sevap në bo, jo veç agjerimi, edhe lezimi i Kuranit, edhe namazi natës, edhe dhikri, edhe na file e kështu me rad, krejt kanë sevap ma tepër. Pik tjetër, që ka i se përket, si risi, e cila është në këtë muj, dikush mundohet që veç në këtë muj me kry umrën, edhe kjo nuk ka, dhe më thonë, diçka, e cila ka, dhe më thonë, bazë në islam, që me kryin këtë muj umrën, se dikush e kanë përzi me vepra të mira, jo veç umrën, edhe agjerimi që të cako më herët. Edhe këtë vepra të mira, në muj të shenjtë, me kryin nuk është problem. Umrën me kryin në Dhul Kaadë, është shumë mirë, një muj para haxhit, është sevap me kryin umrën. Umrën me kryin në Ramazan, si shtot pejgamberi s.a.v. në 10 ditë e fundit, nisoj është në Ramazan, me kryin umrën është sevap nisoj, special, ka hadithe speciale për këto. Mirë pa me dalu, veç Rexhepin, me umrën nuk ka, dhe më thonë, nej hadithe dhe nej bazë, të cilin dohet, dhe më thonë, mu bazu dikush të s'ka. Po ashtu, një risi tjetër është, dikush që mundohet, për shembull, zëqatin, nëse nej pun të mirë, me fond, këtë muj, edhe kjo, nuk ka diçka, apo se fatet që thotë, zëqatin dhe të mundohet në muj në Rexhepin. Zëqatin i për në momentin kër njëri e ka bërë që mundohet në zëqatin. Qatë dit që i bërçli i zëqatin, duesh me shenu në kalendar qatë datë. Prej sotit, jam unë e bërçli me dhe në zëqatin. Edhe prit një vit kur të kalon e këshyrë në fund vitit, dhe më nësa pare i ki qatë i jep zëqatin. Ska lidhja të ajo është mujnë Rexhepit, a mujnë Ramazanit, a fillim të marsit, nuk ka kur qëfar, dhe më thonë, dalimi se i përket zëqatin. Pra, se i përket dhe eze bidateve dhe risive që shtash edhe në fillim, ka shumë që i kanë qpik njështë dhe rreth mujnë Rexhep, mirë për na nuk dhe të ndalmi në krejt,
çuqtoi që ato makryesorët edhe ajo naç ka duhet me ditë është se shpëtimi jon është në pasimin e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shpëtimi i umetit është në ndjekjen e sunetit, në ndjekjen e fjalës, veprës dhe pëlqimit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe elusim Allah subhanahu wa taala për fund që të na bën prej atyre të cilët do ta ndjekim gjithnjë fjalën e Allahut dhe fjalën e dërguarit të tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allah subhanahu wa taala që të na bën prej atyre të cilët ta shfrytëzojmë këtë muaj në ibadetet e hajrit edhe në ibadetet të cilat kanë bazë. Elusim Allah subhanahu wa taala që të na pastron zemrat tona nga nifaku. Elusim Allah subhanahu wa taala që të na pastron zemrat tona nga gjërat e këqija dhe të na bën prej besimtarëve të sinqertë. Edhe prej atyre të cilët ndjekin gjithnjë fjalën e Allahut edhe fjalën e të dërguarit të tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وتوكل على الله حق توكل اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.